Për çfarë muzikë dëgjon ti gjithkohës? Spanjolle. Kjo është shumë e bukur, por unë tani kam harruar dhe tituj sepse jam kaq shumë në vrap gjithkohës. Sa... Afro pak tek mikrofonit? Po, jo, jam në kaq shumë në vrap gjithkohës sa nuk mbaj, nuk di më tani se çfarë dëgjoj. Dy evente kanë super kërkesë të lartë, kemi filluar më shoqë, po më prish shoqë. Po më shoqë, po, po, më. Dy evente kanë super kërkesë të lartë, jashtëzakonshme për bileta. Nga ndonjëherë kujt i shpëtosh se të gjithë mendojnë që mundet t'i gjejnë ose t'i ndihmosh për bileta, kështu që edhe një herë. Tanë që dole këtu premier, se dua të them dhe unë një fjalë për këtë punën e biletave. Po, ej, dëgjoj po. Tani që po na dëgjojnë të gjithë dynjaja. Edhim zemra se ne. Ju lutem mos mi bini telefonit për bileta, sepse nuk ka ftesa në këtë premier, ka vetëm bileta. Ta. Dhe mamit dhe babit tim do ja blej biletën. Ashtu. Në kuadër të dashurisë premiera absolute, po ju rikujtojmë edhe një herë në Pallatin e Kongreseve 9-10 dhe 11 tetor, biletat i gjeni në Pallatin e Kongreseve fizikisht ose i gjeni tek Top Channel Films duke klikuar dhe duke i bler online aty. Okej, okay, Jonida. Kështu që bëni gati se ne unë dhe Eno të paktën kemi një jetë që na torturojnë sa herë kishte Top Awards, Top Fest dhe çfarë do lloj gjëje top për të korrigjuar vetëm një gjë të vogël me që të. Films pik top vision channel pik tv. Pra films pa pik top vision channel pik tv jo, se ne tagoj non stop, kështu që e dini mirë. Një pyetje e fundit për filmin dhe pastaj do kalojmë pak te dancing. Yes. Dori dhe Amari do jenë në premier. A të vdesëm për ata. Shiko tani. Ma jo, shiko tani, na tregos se ke menduar hyrjen tapetin e kuq. Ta fillojmë ta imagjinojmë dhe ne. Ta fantazoni. Tash janë tre opsione. Jepi. Opsioni 1. Do hy me dorin. Okay. Por që ai nuk do sepse nuk ka dëshirë kamera, nuk ka dëshirë të bëhet publik, edhe pse të gjithë e njohin si fytyrë tashmë, pa ai mendon që nuk e njeh asnjë dhe mbaj dhe sidomos kur vë një kapelë në kokë mendon që nuk e sheh dhe nuk e njeh. Mendon që ka mufluar, po. Dhe nuk ka problem unë e lej të mendoj këtë gjë. Dua ta lë ta mendoj këtë gjë, nuk dua ta shqetësoj në këtë mendim. Derisa ti shkoj ti kushtet të më falni. Mos je që Dori kanë filluar sepse një episod shumë e bukur na ndodhi në Korçë, kapën 2-3 herë në rrugë, 2-3 herë në rrugë dhe i than o Dori, të bëjmë një foto me ty? Dhe unë isha aty. Dhe nuk më kërkuan më foto, i kërkuan aty. Pra kemi foto me Dorin e Oltës. Një, opsioni një është që ty me jetën time. Idealin. Jo, jeta ime është burri im. Opsioni numër 2 ty me Amarushin e mamit. Që ty vetëm me çunin, por djali im nuk rri dot, ti e di Jonida, vetëm vrapon. Do më duhet që unë ta shkatroja atë premier, pastaj vetëm duke vrapuar, duke marr hopa, duke i thënë mami jo aty, mos shko aty, çash kjo, çasha. Do duhet t'ia shpjegoj gjithë gjërat, kështu që edhe kjo mund të bjerë poshtë dhe e treta. Dhe mbas ajo që do të realizohet vërtet, do të hy vetëm. Kjo është opcioni numër 3. Kjo është i tretë. Po, okay, vetëm. Por, do ta kemi surprizë. Por sigurisht që do doja shumë që ta kisha Dorin në premier, por sigurisht që mund të jetë, do jetë ulur afër meje me siguri. Por nuk do parakaloj në tapetin. Sigurisht nuk do parakaloj, shpun ka i të parakaloj, do më presim mua aty, kaq. Me kapelen e vet që mendon që nuk e njeh njëri kur va me kapelen. Nuk e di shpun ka i të parakaloj. Po shpun ka të parakaloj. Nuk di çfarë të them. Mira ka, ai është Dori Oltës. Por ndërkohë është pak po sigurt që gjithë familja do të kenë syt çdo të premte në Dancing with the Stars, sepse edhe pozita tani më që ne e cekëm pak më parë, publiku tani më e di etj. Konfirmimi në një prej katër ulësve të jurist të bën ty që ti jesh Olta në një variant që ne nuk e njohim. Olta, se ti të paktën këtë pjesën e skenës dhe aktrimit e një. Po pjesa e disiplinës kërcimit. Tani ku hyn dhe ku bashkohen tu duhet të ta shpjegoj. Që do të vish ti ta shpjegoj. Ta shpjegoj. Unë kam qenë balerin, nuk them dot sepse nuk kam bërë balet klasik. Unë kam kërcyer në ansamblin e Durrësit nga klasa e 5 deri në vitet 3 gjimnaz. Pa ndërprerje dhe kam bër premiera dhe shfaqje çdo fundjavë në Durrës. Kemi bërë dhe në shfaqje kur bënim këto rimfestet me Petroninin, Gjergj Kastrioti që kam qenë, unë bënim këto binjakzimet. Bënim spektakle, sepse unë jam marrë me këto spektakle. Se dije që kërcyre. Që nga klasa 5, unë kam kërcyer gjithë jetën dhe
e vërteta është që e dashuron kërcimin. E popi, unë është një etuaj. Unë po të kisha bër balet klasik, sot do të flisja me puante. Qartë. Yes. Dëshira ime e parë dhe ëndra ime e parë ka qenë që të bëhesha balerin. Yes. Prandaj kërceja është mirë, sepse kërcimin e kam pasion tjerëzakonshëm, po ai sa shkam dhe aktrimin. Por ndërkohë jam trajnuar për këtë gjë, kështu që por, nuk mjafton vetëm kjo, un kam mbaruar shkollën e aktrimit që sepse ka shumë rëndësi edhe pjesa e interpretimit. Eksakt, me kërcimin është jashtëmase e lidhur. Se bëhet plastika. Është plastika e trupit, e fytyrës, syrin, kudo ma ket. Ai që do kërcej VIP, që do kërcej kudo ma ket syrin, do ma ket bosh apo plot. Kudo e kthej dorën. Eksperjenca e vitit shkuar. Kush do merret me këtë punë? Shumë mirë. Po unë pra do merret. Ti më shoqë ti patjetër, ti dhe të tjerët, po nga eksperjenca e vitit shkuar, shumë prej atyre të cilët ishin në gar, tentonin të kishin komunikime direkte me antarët e jurisë. Shikim direkt, pra kontakt me sy, ose i dosjeshje, ose mizan skenime të vogla të cilët i bënin të dukeshin pak më simpatik se të tjerët. Mundet të përdorin edhe këtë vit truqe të kësaj natyre, se gjithë secili ka stilin e vet. Unë kam treguar që nuk kam zemër apo do të pëlqejnë ata që janë pra kërcejnë në disiplinat e kërcimit janë korrekt. Cili do të bënte diferencën për ty? Unë kam treguar njëherë që nuk kam zemër të dobët, një ndar. E dyta, për mua një artist duhet të jetë i kompletuar. Pra, të ketë vetbesim. Një artist i mirë nuk do të thotë që nuk gabon, nuk do të thotë që nuk rrëzohet në skenë. Por mënyra se si çohet pasi rrëzohet, për mua ka të thotë shumë. Dhe ato që e kanë yllën në ball, e kanë dhe s'ke çi bën. Edhe nuk ke çfarë i bën. Un mund t'i them çfarë do lloj gjëje, mund t'i vë 4 çdo të premte, por do e ketë yllën në ball dhe është ai do të shkëlqej gjithsesi. Sa do mund të dekorajoj uria, kush është një talent do dali, do prezantohet. Eksakt. Por për mua karakteri, energjia që jep në skenë kanë edhe më shumë rëndësi se sa hapat. Le t'ja lëm hapat Ilirit dhe Lorit. Unë do merrem besoj me ca gjëra tjera. Okej, okay, katrat e tua do jenë spektakolare. Spektakolare, i pres. Kam edhe një lajm tjetër, Olta. Kemi edhe një publicitet dhe do rikthehemi për fat. Nuk po besohet si kanë kaluar këto minuta. Jemi në minutat e fundit të kësaj interviste me Olta Gixharin. Kemi edhe pak për të folur. Nuk e di pse i futot reklamat ju qofshin. Hudhet leku motra. Me këtë punë bëhemi. Me këtë po. Ecim drejt. Jemi tek dancing. Unë dua të di pak vetëm për moment se si të bëtë ju oferta, si e prite, edhe nëse edicioni vjetëshëm mund të të ndimoj për këtë si vjetë. Unë e di që e ke ndjekur, apo ja? Po, e kam ndjekur, e kam që në Spanjë. Po, si do të ndimoj? Janë personaje kretë të tjerë. Nuk do shta për të marë një rol, sepse vjetë me sa di unë, unë danë në antarët e jurisë, njëri ishte polici mi e njëri polici keshë, e kështu më rratë. Po, kam përshtypin që do të ndatë vetë vetë ju ajo. Gjo Valbona Selimlari dihet që është është një ëmbëlsirë, gjithmonë ashtu ka qenë dhe besoj ashtu do të jetë se i shkon shumë. Dhe kam përshtypjen që do të ndajë rolet vetvetiu sepse jemi karaktere të ndryshëm dhe na pëlqejnë gjëra të ndryshme, është e pamundur që të na pëlqejnë gjithmonë të njëjtat gjëra njësoj. Kështu që ne nuk kemi ndarë ndonjë rol deri tani. Ftesa merrin në mënyrë shumë sportive, ka qenë Sara Hoxha ajo që më shkruaj ti një mesazh që të pëlqeu patjetër. Që do kalosh nga zyra të flasim. Për të tjerë. Për dancing patjetër. Por nëse duhet kërceje, e she veten dhe a do kesh një performancë ndoshta? Do doja shumë të kisha një performancë se ndiem dhe aty në teren të sigurt, ndiem shumë rahat. Siç ma përshkruave është. Po ndiem rahat. Shkrit normale që ta kërkosh një performancë. Kam shumë kohë që skërcej, por ato reflekset i kemi parë. Do doja shumë të kërceja, por mua do ishte një kujtim jashtëzakonisht i bukur, do ishte kështu qershiza mbi tort, por nuk e di akoma, nuk e di, le të fillojmë një herë, pastaj nuk e di. Planet afat shkurtra për një motor apo një vëlla për Amarin? Apo ta kam bërë shumë herë këtë pyetje. Ma bëjnë shumë këtë pyetje. Sigurisht që e kam në plan, por un kam gjithmonë të njëjtën përgjigje, kur ta sjellë Zoti. Okej. Okay, pra nuk është se të stopon agenda punës. Në momentin që do ti.
Po unë nga gjoksi e lartë do dukem. Te Joria. Dhe ishe shumë bukur. Dhe ishe shumë bukur. Nëse do të ndodhi, ulur do jem. Nuk do më bezdisi një shtatzani eventuale. Nëse do të ndodhi, jam domethënë mirë pres. Kur ta sjellë Zoti. Okej, okay, urtë. Ta urë me gjithë zemër. Gjithë ato mirat është shumë e rëndësishme që për gjithë projektet që e para po të vijnë, e dyta edhe kur thash aty është teatri, pastaj aty është filmi, pas një që po e kemi dhe teatrin. Do jetë tani, po do vinë dhe të tjerë, të tjerë, të tjerë. Ne urojmë që të rikthehesh ashtu siç ti do në habitatin tënd profesional, të cilin mendoj që jam rikthyer. Të cilin ti the që kishte munguar në çik. Tetor. Mendoj që do quhet një rikthim zyrtar i imi. Si aktore. Unë do preferoja të rikthehesh edhe në teatr. Do të ndodhi ajo. Po. Do të ndodhi patjetër. Me qëra fjalë, je negociata me dikë? Jam. Okej, bukur. Jam në negociata me dikë, por jashtë Shqipëria. A, ju me regjizorët këtu? Super. Yes. Por, është... sot nuk më rri goja. Fol, fol, se duam të dim. Jo, jam duke diskutuar me një super aktor, por që nuk jeton këtu, për një pjesë teatrale që pse jo mund të jetë dhe një pjesë filmike. Po shumë mirë, Olta, super. Shumë mirë. Të urojmë shumë suksese, Olta, në çdo projekt, në çdo iniciativë që merr, jemi shumë të sigurt që do na bësh për vete edhe në Dancing with the Stars, sapo na erdhi Albana jonë e dashur në këtë studio dhe u bashkua treshës tonë. Mirë si u gjej, po e keni ka përkesh me gotësat e bukura. Herën e kaluar e drolla dushin, sot Olton. Dhe Albana vjen e frymzuar, vjen gjithmonë e frymzuar. Tani unë jam gati për 2 orë emision. Olta je, me si po të presim. Vërte? Pa tjetër. Faleminderit shumë. Wow, e kupton çfarë përgjësie. Je shumë e kupton çfarë përgjësie. Shiko, unë betohem. Mhm. Këtë gredora. Betohem që do jem vetvetja dhe vetëm vetvetja në të gjitha iniciativat e saj. Mos ndrysho, mos ndrysho. Kjo. Jo, si ndryshoj jo. Kjo je ti dhe tek e fundit, po ti je tjetër njerëz, do të donin kaq sa të duam tani. Ne kemi ardhur në fund, Jonida. Po bëjmë i gati për të shkëputur ne dhe për t'i lënë studion Albanën, se cila do të vazhdoj me lunchën, ke të ftuar sot? Kemi disa biseda. Kam ftuar Ulta Gixharin. Ah, okej, okay, ja, unë të rrish, unë të rrish edhe në emisionin. Ah, nuk e dija, po, sinqerisht. Duhet ndrohem, apo jemi vetëm me zë? Jemi me zë. Ti e rehat me gjitha, pijamat e tua kanë qënë legendarë, kështu që... I kam ato, e koma, nuk i hesh. Jo, ato e ato pijame, sinqerisht, do doja shumë, një gjë doja nga Bigu 3. Ti marri pijamet e mia dhe ti vendi një korniz. Nuk di në ka një personaj që ka veshur aq shumë bijame sa që kam veshur unë ato me kuadrata. Të lutem. Okay. Një kërkesë vllai të madh doja dija shumë për der, kështu kot për ti pa dhe për të qesh me veten time. Që ta kenë. Kërkesa është ka thash? Kaq doja thoja. Faleminderit. Dëgjoni Albanën vetëm pas pak. Kalofshi mirë. Faleminderit. Faleminderit.